Zoti Ministri Breqëm, strukturat operacionale të shërbimit zjarfik... Në ditën ndërkomtare të shërbimit zjarfikës, në një ceremoni të zhvilluar në sheshin në Tereza, Ministri Breqëm Taulan Balla kërkoj që ky shërbim të arrisë standartet më të larta në funksion të shërbimit në qytetarve. Balla vlerësoj kontributin e zjarfikësve në rast e ndërhyrje shpërshuarin e zjarëve, por pranoj se në vite nuk është bërë sa duhet për këtë shërbim, për trajtimin dinjitos të ti. Po të qelim një fazë tre, sa i përket edhe trajtimit të duhur financiar të punojësve të shërbimit zjarfikës dhe të shpëtimit. Në prag të sezonit turistik dhe sezonit të zjarëve, gjithashtu që vin prej temperaturave të larta, ministri tha se angazhimi është i plot e bashkë me të edhe eksperienca. Shembulli që na vjen nga vëndet e tjera është se shërbimi zjarfikës ka nevojë edhe për vullnetarizëm. Dhe u mendoj që është diçka e re që ne duhet ta zjerojmë dhe duhet marri modelet më të mira dhe ti zbatojmë ato në Shqipëri. Shërbimi zjarfikës ka aktualisht 1300 forca në 61 bashkitë e vendit. Përgjatë sezonit turistik, shërbimi zjarfikës, policia e shtetit dhe urgjenca do të operojnë në një trup të ndërhyrjes teknike në disa pika të nxehta dhe të populluara për të qenë në gatishmëri në raste emergjencash.